Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Fillojmë me lajmet. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti mbrëm një tubim fushate në Tulsa të Oklahomës, i pari që nga fillimi i pandemisë. Aktiviteti kishte si synim të ishte një demonstrim force politike për të mobilizuar bazën para zgjedhjeve të nëntorit, por u karakterizua nga frika për koronavirusin dhe një pjesëmarrje më e ulët nga çpritej. Presidenti Trump tha se shumica e heshtur është më e fortë se kur më parë dhe i quajti përkrahasit e tij luftëtar. Ai foli për temat e njohura të fushatës, duke përfshirë emërimin e gjyqtarëve konservator, taksa të ulta, fuqizimin e bursës, murin në kufirin jugor me Meksikën dhe rritjen e buxhetit për ushtrinë. Fjalimi që zgjatej 1 orë e 40 minuta ishte i mbushur me sulme ndaj rivalit të tij demokrat në fushatën presidenciale Joe Biden, të majtës radikale dhe lajmeve të rreme. Fushata fajsoi protestuesit dhe median për pjesëmarrjen e ulët. Zoti Trump mori në mbrojtje menaxhimin e pandemisë nga ana e administratës së tij, duke fajsuar numrin e lartë të testimeve për shifrat e larta, mbi 2.3 milion raste me koronavirus dhe 121.000 të vdekur në të gjithë vendin. 6 anëtarë të stafit të fushatës së presidentit që po ndihmonin në përgatitjen e tubimit rezultuan pozitiv për koronavirusin. Fushata u kontrolloi temperaturën të gjithë atyre që do të hynin në qendrën me kapacitet prej 19.000 vetësh dhe u ofroi edhe maska nëse donin, por shumica prej mira mbështetësve të presidentit nuk mbanin maska, ndërsa brorisnin pranë njëri tjetrit. Protestat pas vdekjes së afrikano-amerikanit George Floyd në duart e policisë nxorën përsëri në pah betejën e dhimbshme për barazi racore në Shtetet e Bashkuara, por çdo të thotë të ndeshesh me problemet racore në një kontekst më personal, me çfarë vështirësish përballet një çift dyracor në Amerikë. Jonida Spahia dhe bashkëshorti i saj Namdi Nvachuku ndan përvojën e tyre me kolegen ton Rudina Dervishi. Jonida dhe Namdi, një çift shqiptaro-nigerian në Washington DC, i din mirë vështirësitë dhe sfidat që sjell një martesë dyracore. Marrëdhënia e tyre kaloi ditë të errta në fillimet e saj, pasi u refuzua për një kohë të gjatë nga prindërit dhe familja e Jonidës. I grew up in a very traditional family. U rita në një familje tradicionale muslimane nga Shkodra. Kisha udhëzime të qarta edhe pse të pathëna që të martohesha me dikën nga veriu dhe nga e njëjta fe. Someone from the north, someone who was also Muslim. Sigurisht, nuk u nisa me synimin të gjeja dikë që do të ishte komplet e kundërta. Gjeta një njeri të mirë, me të cilin ndërtova miqësi dhe filluam të dilnim që në kulturën tonë nënkupton martesën. I was not able to be acknowledged as her partner. Nuk më pranuan që isha partneri i saj derisa lindi vajza. Në atë kohë kishim qenë bashkë për gati 8 vjet. So imagine being in a relationship where Imagjinoni të jesh në një marrëdhënie ku jeton vetëm 5 minuta larg nga prindrit e bashkëshortes, për të cilët unë nuk ekzistoja. You're not acknowledged. Jonida thot se ju desh të bënte një jetë dyfisht për një kohë të gjatë, duke u përpjekur të menaxhonte veças, dy gjëra shumë të shtrenjta për të, Namdin dhe familjen e saj. I operated in a siloed mentality that did not serve me well. Kam vepruar me një mentalitet heshtur që nuk më shërbeu në aspektin afatgjat. Në retrospektive di që nuk mund ta përsëris atë gabim. Ja ku jemi tani. Të gjithë po i rishikojmë marrëdhëniet racore dhe po i analizojmë në një kontekst shumë më të gjerë se martesa, në shoqëri dhe kudo në realitet. It's society, it's reality. Bashkëjetesa me Namdin e ka bërë Jonidën të dallojë më thellë privilegjin e të qenurit e bardhë, edhe pse dikur mund të mendonte se si emigrante ishte qytetare e klasës së dytë. Ajo ka qenë dëshmitare disa incidenteve ku Namdi ka qenë objekt i kontrollit policor thjesht për faktin e ngjyrës. When I was in the driver's seat, Unë isha në sediljen e shoferit kur polici më ndaloi dhe i kërkoi Namdit patentën, pa më drejtuar mua që kisha bërë shkeljen. he follows the rules more than anybody else. And you know, Albanians love to... Ai zbaton rregullat si asnjë tjetër. Unë si shqiptare provoj t'i thyej. Gjithmonë provoj limitet, por jo ai. Tani e kuptoj arsyen. Ai nuk guxon t'i thyej, pasi për të, kjo mund t'i kushtoj jetën. Por dikë tjetër jo me atë ngjyrë nuk është e njëjta gjë. Okay.
Lindja e vajzës i dha një dimension të ri, vështrimit të Jonidës për problemet racore në shoqërinë amerikane. Ajo shqetësohet se Zara do të përballet me një realitet të vështirë për faktin se vjen nga prindër me ngjyrë të ndryshme. Ajo është vetëm 5 vjeç, dhe që kur ishte 2 dëgjoj komente për flokët që e bën të ndihej keq, apo komente për prindet e saj me ngjyrë të ndryshme. Ajo i vëre këto gjëra. Është fëmijë shumë i zgjuar. Askush nuk do ta shohë të thotë është një fëmijë gjysmë shqiptar. Ajo është një fëmijë me ngjyrë dhe kjo sjell shumë probleme që në moshën 5 vjeçare ajo nuk mund t'i kuptojë. Zara, që në gjuhën Igbo do të thotë përgjigja, ishte ajo që ndihmoi në afrimin e familjes së Jonidës me Namdin. Pas diskutimesh të vështira mbi të kaluarën, Namdi thotë se ema e Jonidës është tani njeriu më i afërt për të në botë, diçka që nuk mund ta kishte imagjinuar. Përparimi i arritur me familjen e Jonidës e bën atë të besojë se pranimi i gabimeve është elementi kryesor në përmirësimin e marrëdhënieve ndërratësore. It's very difficult to move past certain situations. Është shumë e vështirë t'i kapërcesh problemet pa e pranuar gabimin, sepse nëse dikush nuk është i gatshëm të pranojë se diçka ka ndodhur ose të pranojë ekzistencën tënde, është shumë e vështirë të thuash të shkuarat harruara, pasi dhimbja është ende aty. Still present. It's something that America as a society has failed to do. Është diçka që shoqëria amerikane nuk e ka arritur ende ta bëjë. Është e ngjashme me përvojën që kam pasur me familjen e Jonidës. Tani kemi arritur një marrëdhënie shumë të mirë. Shpresoj që një ditë Amerika të arrijë atje ku jemi ne. Duke reflektuar ndaj situatës, Jonida thotë se nuk u fshihet më diskutimeve të vështira apo të sikletshme për racën, duke marrë më shumë përgjegjësi në përpjekjet për të edukuar njerëzit që ka përreth. Ajo i sheh me shqetësim komente denigruese të shqiptarëve në mediat sociale. Our culture, and this is from my lens, right? Other Albanians may have a completely different perspective. Në kulturën tonë, flas nga përvoja ime, shqiptarë të tjerë mund të kenë mendim tjetër. Kemi prirje të mendojmë se i dim të gjitha pa pasur gjithë informacionin. Duke parë komentet që shqiptarë të ndryshëm postojnë për perceptimin që kanë për njerëzit që janë asistencë sociale apo që marrin ndihma të tjera, kupton se këto janë perceptime shumë të njashme që shqiptarët i bëjnë pa e kuptuar thellësisht problemin. Dhe kjo për mua është shqetësuese. Dua të dërgoj një mesazh për ta, thotë Jonida. Mendohuni dhe kuptoni deklaratat që bëni, ndikimin që ato kanë. Deklarata duhet jenë të bazuara në prova dhe jo në atë pak përvojë që mund të keni patur me një shok apo fëmijë me ngjyrë. Thellohuni pak më shumë sepse kjo mënyrë të menduarit na ka çuar deri këtu dhe nuk na lejon të përparojmë. Për Zërin e Amerikës, Rudina Dervishi, Washington. Serbët po votojnë sot për një parlament të ri, zgjedhjet e para në Evropë këto që nga mbylljet e shkaktuara nga koronavirusi 3 muaj më parë. Pritet që konservatorët në pushtet të arrijnë një fitore të lehtë. Qendrat e votimit ishin të pajisura me maska fytyre dhe lëndë dezinfektuese për elektoratin prej 6 milion votuesi, shumë prej të cilëve pritet të mos marrin pjesë në votime nga frika e koronavirusit. Pjesëmarrja po ashtu mund të ndikohet nga bojkoti i disa partive opozitare që janë shprehur se votimet nuk do të jenë të lira apo të drejta si rezultati i kontrollit të fortë të presidentit Aleksandar Vučić mbi median. Votuesit kryesisht mbështesin përpjekjet e koalicionit udhëheqës të zotit Vučić për anëtarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, duke ruajtur njëkohësisht lidhje të forta me Rusinë dhe me Kinën. Por qeveria e ardhshme do të përballet me presionin në rritje të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara për të njohur pavarësinë e Kosovës, diçka që shihet si kyçe për stabilitetin rajonal. Zgjedhjet parlamentare të Serbisë po mbahen edhe në zonat me shumicë serbe të Kosovës, mes debateve të partive politike shqiptare rreth lejimit të tyre dhe shqetësimeve për shkak të koronavirusit. Votat në kutitë e votimit do të grumbullohen nga misioni në Kosovë i organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë, një praktikë që është zbatuar edhe në të kaluarën. Hollësi sjell kronika e korrespondentes son Etlira Placa. Në komunat me shumicë serbe në Kosovë po mbahen sot zgjedhjet parlamentare të Serbisë. Votat e tyre po mlidhen në 20 qendra të grumbullimit të ngritura nga organizata për siguri dhe bashkëpunim në Evropë.
Në pjesën veriore të Mitrovicës, zëvendës kryeministri i Kosovës Goran Rakić, i cili deri tani ishte dhe kryetari i kësaj komune, tha se vota e sotme e qytetarëve serb është votë mbijetese. Sva biračka mesta su otvorena na vreme. Të gjitha vendvotimet janë hapur me kohë dhe sipas të dhënave që i kam gjithçka është duke shkuar në mënyrën më të mirë. Dalja herët në votime është treguesi mirë që dita e sotme është ditë e demokracisë dhe thras të gjithë njerëzit që të dalin sa më shumë dhe t'ja japin votën kandidatit të tyre, sepse kjo është mënyra ta ruajnë veten dhe të mbijetojmë në këto troje, tha zoti Rakić. Banorët e kësaj pjese besojnë se qeveria e re do të sjellë ndryshime pozitive në jetën e tyre. Kemi votuar për një të ardhme më të mirë të popujve, për një përparim më të mirë në Kosovë dhe për popullin në Serbi, për një të ardhme më të mirë të fëmijëve tanë, në përgjithësi për popullin serb dhe atë shqiptar. Mendoj që zgjedhjet këtu dhe në pjesën tjetër që tashmë përfaqësohen nga zoti Hoti dhe zoti Thaçi do të sjellin përfundimisht një vendim të drejtë për banorët e Kosovës dhe Serbisë. Pa ja mislim da će biti teži zadaci. Mendoj që qeveria e re do të ketë detyra të vështira, por do të shohim se çka do të ndodhë në fund. To je naša građanska dužnost. Kemi dalur sepse e kemi detyrim qytetar dhe presim që të zgjidhet situata në Kosovë që të jetë si është më së miri. Mirë ka vijuar procesi deri tash, do ta shohim se si do të vazhdoj, presim të gjitha të mirat. Zgjedhjet po mbahen në periudhë pandemie dhe kjo ka nxitur shqetësime për mundësinë e zgjerimit të infektimeve. Shefi i misionit në Kosovë të Organizatës për Siguri e Bashkëpunim në Evropë Jan Bratu, gjatë vizitës në qendrën e grumbullimit të votave në fshatin Prillush të komunës së Vushtrisë, i tha Zërit të Amerikës se të gjitha përgatitjet për këto zgjedhje janë bërë duke respektuar masat kundër koronavirusit. Kjo është sfiduese, ne vazhdimisht u kërkojmë njerëzve të mbajnë distancë, por ne nuk jemi polici, pra kjo mendoj është pak problematike. Në anën tjetër, nëse shohim në Prishtinë ta zëm në kafene dhe qendra tregtare, shohim të njëjtën gjë, se njerëzit nuk po mbajnë distancën. Përafërsisht 500 njerëz janë të angazhuar në këtë proces, të gjithë të njohur për ne dhe të trajnuar për procedura të tilla, tha ai. Që nga përfundimi i luftës, autoritetet e Kosovës kanë lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në komunat e banuara me shumicë serbe. Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë dhe kësaj radhe grumbullon dhe më pas i dërgon në Serbi votat për numrim. Votimet e sotshme të serbëve të Kosovës kanë nxitur debatet e zakonshme në raste të tilla, ndërmjet të pushtetit që thotë se kjo është një praktikë e zbatuar edhe në të kaluarën, dhe një pjesë të opozitës e cila thotë se mbajtja e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë është shkelje sovranitetit të vendit të cilin Serbia nuk e njeh. Të dyja vendet pritet të takohen të shtunën e javës së ardhshme në shtëpinë e bardhë me ndërmjetësimin e të dërguarit të posaçëm të presidentit amerikan për bisedimet e paqes mes Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, ndërsa gjatë muajit korrik pritet të ketë raunde të reja të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian në përpjekje të arritjes së një marrëveshje të normalizimit ndërmjet të dyja palëve që është kusht për të dyja shtetet në integrimet evropiane. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Mitrovic. Në Shqipëri janë regjistruar 10 viktima nga koronavirusi në 10 ditët e fundit, duke çuar në 44 totalin e vdekjeve që nga fillimi i pandemisë. Autoritetet e shëndetësisë njoftuan sot se në 24 orët e fundit ka humbur jetën një 62 vjeçar nga Tirana, i cili ishte i shtruar në gjendje të rëndë. Në spitalin infektiv është shënuar një rritje e ndjeshme e pacientëve. Aktualisht ndodhen të shtruar 78 pacientë, nga të cilët 10 janë në terapi intensive dhe një tjetër është i intubuar. Bëhet fjalë për një nga shifrat më të larta të shtruarve, ndërsa krahasuar me një ditë më parë janë 15 pacientë më shumë. Në 24 orët e fundit, numri i rasteve të reja u rrit sërish në 71 të infektuar, që sipas autoriteteve janë kryesisht raste të reja në proces hetimi, si dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitive. Ata rezultojnë të shpërndarë në 11 qytete. Aktualisht janë 784 raste aktive të përqendruara në pjesën dërmuese të tyre në Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Që prej 9 qershorit, kur u vurej një shpërthim i ri të prekurve, numri i tyre ka shkuar në afër 700 ose mbi 35% e totalit të gjitha rasteve.
Programi Code for Albania çeli sërish këtë vit aplikimet për nxënësit e shkollave 9-vjeçare në të gjithë Shqipërinë. Ky program u krijua nga diaspora shqiptare në Silicon Valley në bashkëpunim me organizatën amerikane CodeX. Në të mësohet kodim dhe mendim kritik me instruktor amerikan dhe shqiptar. Si vjet programi mori formatin e një kampi veror online. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Organizatorët e programit Code for Albania dhe Alpha Plan I gjetëm në një orë leksioni të kodimit me profesoren Erisa Terolli, e cila jepte një leksion online nga Instituti Max Plan në Saarbrücken të Gjermanisë për afro 70 nxënës dhe student që ndiqnin atë drejt për drejt përmes kompjuterave. Ajo shpjegonte bazat e programimit nxënësve të arshëm të programit Code for Albania. Programi Code for Albania është bashkëpunimi I organizatës amerikane CodeX në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Alpha Plan, e cila është një organizatë e themeluar nga rrjeti I diasporës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, po edhe më tej. Unë ju bashkova këtij programi kur isha pjesë e diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa punoja në industrinë e startupeve në Silicon Valley. Synimi I Code for Albania është deri në vitin 2030 në Shqipëri të ketë 100.000 kodues më shumë të aftë për të vendosur Shqipërinë në hartën e revolucionit të 4 teknologjik dhe për ta bërë Shqipërinë konkurrueshme në rajon. Projekti për orën e kodimit Code for Albania e nisi më 10 vjetor dhe u zhvillua në 10 shkolla 9-vjeçare të Tiranës derisa pandemia I mbylli shkollat dhe gjithë programi kaloi online. Kampi veror I një viti më parë me profesor amerikan për 2 javë, si vjetja ka lënë vendin një kampi veror online dhe regjistrimet për këtë nisëm sfiduese sapo kanë filluar. Vjet normalisht ka qenë një kamp veror, siç mund ta dimë gjithë në mënyrë fizike, kur nxënësit 30 më të mirët që u kualifikuan vjet morën pjesë këtij kampi veror 2 javë, ku instruktorët amerikanë erdhën këtu bashkë me ne, bashkë me instruktor lokal. Ju mundsuam kësaj grup moshe klasave të 9-ta disa baza të programimit të cilat ata I ndoqën edhe gjatë vitit. Por tërmeti, pandemia, COVID-19 në mundsoi që të shkojmë në një sfidë të re përsëri. Në Shqipëri rrjeti koduesve është zgjeruar me vajza dhe djem të kthyer nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Bashkimi Evropian. Code for Albania u ka bërë thirrje diasporës shqiptare, bizneseve, shoqatave, institucioneve publike dhe shkollave që t'i bashkojnë kësaj nisme sepse ky është çasti I dur, mendojnë ata, për të investuar tek aftësimi të rinjve që do ta zhvillojnë Shqipërinë të ardhmen. Ashtu është, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës unë isha pjesë e industrisë që njihet si venture capital, ose të investosh në startup-et, investosh në ide të reja, në sipërmarrje, në të rinj të cilët se shohin një realitet të ndryshe dhe shohin zhvillimin e vendit. Ka qenë një eksperiencë mjaft e rëndësishme, pasi tek unë ka hapur horizonte të reja dhe më ka bërë të kuptoj se sa rëndësishme është që ti pajisësh këto të rinj me aftësitë për të koduar, për të zhvilluar edhe për të zbërthyer probleme tepër komplekse në probleme mjaft të thjeshta për të adresuar në hapa të vogla. Dhe synimi im teksa jam kthyer këtu është që të ndihmoj të rinjt në Shqipëri për të gjetur rrugët më të mira për të kontribuar në zhvillimin e vendit. Duke bashkëpunuar ngushtë me të rinjt, Code for Albania synon të krijojë një lëvizje dhe që pas 10 vjetësh Shqipëria të ketë mbi 100.000 kodues duke marrë një vend në hartën e revolucionit të 4 teknologjik. Mosha nuk është një kufizim, por mendojmë që në mosha sa më të vogla që të mësohet kodimi, aq më të aftë dhe brezat e rinj aq më të përgatitur do jenë qoftë në tregun e punës, qoftë edhe në mentalitetin krijues, pasi kodimi, siç e thash, është edhe një art në vete, domethënë. Në momentin që ata e mësojnë artin e kodimit në një moshë të vogël, ato gjërat e bukura që do zhvillojnë në një të ardhmen do jenë si thua simfoni shumë të bukura, do jenë art në vete, domethënë. Dhe e bukura e Code for Albania kjo është sepse ne mundohemi të ndërthurim edhe design thinking philosophy ose atë mentalitetin krijues të rinjve shqiptar, duke e ndërthurur bashkë me programimin. Programi Code for Albania është një nga nismat më ambicioze në mbështetje të rinisë shqiptare. Ai u krijua në Silicon Valley të Shtetet e Bashkuara nga diaspora shqiptare në bashkëpunim me organizatën amerikane Code.x. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Kitaristi me famë botërore Steve Masakovski nuk dëshironte të shtynte fëmijët e tij drejt muzikës, por të dy fëmijët, përfshirë vajzën Sasha, përqafuan jazzin gjithsesi. Fëmijët tani janë të rritur dhe familja e tyre në New Orleans vazhdon të bashkohet rreth pasionit të përbashkët, një lidhje
që ata do ta festojnë edhe sot në ditën e papallarëve. Quhem Steve Masakovski dhe jam kitarist jazzi, kompozitor dhe arsimtar nga New Orleans në Louisiana. Familja jonë është e lidhur me muzikën, padyshim. Gruaja ime është pianiste e trajnuar klasike dhe ne në fakt u takuam kur ajo po ndiqte Universitetin Loyola, ku po studionte muzikë. Unë isha duke luajtur në një klub jazzi të quajtur Tyler, në atë kohë së bashku me Alice Marsalis. My name is Sasha Mazakowski. Quhem Sasha Masakovski, jam këngëtare, muzikante jazzi këtu në New Orleans. Kujtimet e mia të fëmirisë përfshin ndjekjen e performancave të babit në festivalin e jazzit në New Orleans me grupin e tij. Ai ka luajtur me të gjithë, është shumë i aftë dhe është, ju e dini, i njohur në të gjithë botën. And he's, renowned all over the world because of that. Unë vërtet nuk doja t'i shtyja fëmijët e mi ose gruan time drejt muzikës. Doja që ata të provojnë gëzimin e muzikës pa patur presion, dhe mendoj se kjo ka ndodhur. I think what I love about jazz is the freedom. Ajo që më pëlqen tek jazzi është liria për të gjetur vërtet zërin tënd. Babi im më ulte në piano kur isha e vogël dhe më mësonte duke stërvitur veshin dhe përpiqej të më mësonte si të improvizoja, ndërsa ai luante kitar. Well, he played guitar. Oh, were you there? I don't know. Probably about 1. I think I was like a freshman in high school and Isha në vitin e parë të shkollës së mesme dhe ishte një djalë që më pëlqente. Ai më kapi duart dhe më tha: "O Zot, i ke duart si të babit tënd." Sepse ai ishte shumë i dhënë pas muzikës dhe mendova baba im është i njohur dhe mund ta përdorja këtë fakt në avantazhin tim. use this to my advantage. Luajmë bashkë dhe bëjmë turne së bashku. Do të shkojmë në Evropë. Është një eksperiencë e shkëlqyer të luash me fëmijët e tu. I mean, he's very Puna me babin është si them, ai është bosi im dhe ndonjëherë ta bën të njohur këtë fakt. Nëse jemi duke bërë prova dhe unë jam duke parë telefonin për të kontrolluar mesazhet apo diçka tjetër, ai më thot: "Çfarë je duke bërë? Hiqe telefonin nga dora." And a lyricist, a really great lyricist. In fact, Ajo është një kompozitore me të vërtetë e shkëlqyeshme dhe shkruan tekste vërtet të mira. Në fakt i kërkova asaj të shkruaj tekste për disa nga kompozimet e mia dhe gjithmonë krijon tekste shumë të mira. Përveç faktit që është një artiste e shkëlqyeshme solo. I think I want my dad to know that I'm Jam vërtet thellësisht mirënjohëse që ai është në jetën time, si muzikant me cilin luaj, both as a musician, si mentor, por gjithashtu si baba. Market coffee and chicory. but also just as a father. I mean, he's one of the most Ai është një nga njerëzit më të dashur, më të sjellshëm dhe më bujar që kam njohur. Vërtet vetmohues. Më ka mësuar shumë, si çdo të thotë të kesh një njeri vërtet të fortë në jetë që është aty për ty në çdo rrethan. strong person in your life who was there for you no matter what. Thought it out, or how did you do this? Yeah, I mean, it was a crazy process. What's my dad like as a person? Si është baba im si person? Është shumë i zgjuar dhe mund të bëjë gjithçka. Himself. I already put the water in. Because he can just fix my car. Mund të më rregulloj makinën, të ndreq çdo gjë në shtëpinë tonë. Father's Day is, I guess it's special to me now because Dita e baballarëve është e veçantë për mua tani tek i shoh fëmijët të rriten dhe të ndjekin karrierën e tyre. Është e mrekullueshme, më bën shumë krenar. Ne të gjithë kemi karrierat tona të veçanta, por mblidhemi si familje dhe të rriqemi të gjejmë terren të përbashkët në muzikën e New Orleansit. as a family, and we tend to find common ground in New Orleans music or original compositions and things like that. It's the black key, white key game. Yeah.
Me mbi 27.000 të vdekur, Spanja ishte një prej vendeve të goditura më rënd nga pandemia e koronavirusit. Mbyllja e urdhëruar nga qeveria spanjolle ishte ndër më të rreptat në botë, duke dëmtuar rënd ekonominë e asaj mbretërie, ndërsa shumë kritike akuzojnë udhëheqjen e majtë spanjolle se përfitoi nga situata duke miratuar reforma të bllokuara prej kohësh. Të tjerët në vend e vlerësojnë atë. Ata thonë se i mirëpresin masat e reja qeveritare, ku përfshihet edhe vendimi për miratimin e një rroge minimale për jetesën. Edhe para se koronavirusit e shkatronte ekonominë e Spanjës, Komisioni Evropian në mënyrë të përsëritur paralajmëroi mbi hendekun e të ardhurave në atë vend, duke cilësuar atë si nga më të pabarabartat në Bashkimin Evropian. Ky paralajmërim ka ekzistuar për vitesh, por ishte pandemia që e detyroi qeveritë të vepronte. Hoy es un día histórico. Sot është një ditë historike për demokracinë tonë dhe një nder i madh për mua si pjesëtare i qeverisë që të njoftoj se një drejtëre sociale ka lindur në Spanjë, një pagë minimale jetike. Minimo vital. Një pagë minimale e garantuar ishte debatuar prej kohësh, por ndikimi ekonomik i mbylljes nga koronavirusi e përshpejtoi zbatimin e saj. Nga kjo masë pritet të përfitojnë 850.000 familje spanjolle me një kosto prej 3 miliard dollarësh në buxhet. Deri tani shumë familje kanë varur jetesën tek bamirësia të tjerëve. Japim kontributin ton duke mbledhur ushqime dhe i përgatitur paku për të dhëruar tek familjet në nevojë. Shumë nga nevojtarët janë emigrantë nga Amerika e Jugut. Të papunë ata varen nga vullnetarët që ofrojnë ushqime për familjet e tyre. Aquí en España ya llevo 15 años. Kam 15 vite që jetoj në Spanjë dhe jam me papunë tani. Zakonisht punojnë në shtëpitë të moshuarve. Në punët e bamirësisë ka të mira për ata që japin dhe ata që marrin. Me llena el poder ayudar a los. Ndihem mirë që jam në gjendje të ndihmoj të tjerët. Spanja ka shumë punë për të rikëmbur ekonominë e saj në gjendje të rëndë, ndërsa ngadalësohet ndikimi i koronavirusit, disa spanjoll besojnë se kanë filluar të shohin disa gjëra të mira që po dalin nga makthi nëpër të cilin kanë jetuar. Në mbyllje u rikthehemi lajmeve. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti mbrëm një tubim fushate në tallca të Oklahomës, i pari që nga fillimi i pandemisë. Aktiviteti kishte si synim të ishte një demonstrim force politike për të mobilizuar bazën para zgjedhjeve të nëntorit, por u karakterizua nga frika për koronavirusin dhe një pjesëmarrje më e ulët nga çpritej. Presidenti Trump tha se shumica e heshtur është më e fortë se kur më parë dhe i quajti përkrahasit e tij luftëtar. Ai foli për tema të njohura të fushatës, duke përfshirë emërimin e gjyqtarëve konservatorë, taksa të ulta, fuqizimin e bursës, murin në kufirin jugor me Meksikën dhe rritjen e buxhetit për ushtrinë. Fjalimi që zgjati 1 orë 40 minuta ishte i mbushur me sulme ndaj rivalit të tij demokrat në fushatën presidenciale Joe Biden, të majtës radikale dhe lajmeve të rreme. Fushata fajsoi protestuesit dhe median për pjesëmarrjen e ulët. Zoti Trump mori në mbrojtje menaxhimin e pandemisë nga ana e administratës së tij, duke fajsuar numrin e lartë të testimeve për shifrat e larta, mbi 2.3 milion raste me koronavirus dhe 121.000 të vdekur në gjithë vendin. E përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.